ti ke marrë gjithashtu edhe pjesë si protagoniste në një klip. Klipi i gitarë Selimit dhe Mike të kënga Zhytëm. Zhytëm, po. Konfirmon, dhe më thënë. Po. Se po duke si ku e kap gabim. Jo, jo, jo. Të erdhi ftesa nga vetë ata, si arrite që t'ishe pjesë klipit të tyre? Jo, mua më kontaktoi asistenti atyre, isha përzgjedhur nga vetë gëtoari dhe gjërat ishin shumë të shpejta, bëj fjalë për sot për nesër. Edhe kisha një kohë shumë të vogël për ta menduar, kërkova skenarin, doja të shikoja patjetër çfarë roli kisha. Pa. Do pranoja nëse roli do m'pëlqente. Dhe roli ishte një vajzë shumë crazy, shumë dominante, shumë të çmendur dhe më pëlqeu shumë si rol dhe pranova. Po. Jam në supermarket, jam duke si tigër si e ka shumë dominues me mënyrën e të bërit pazar. Kjo vajzë. Unë bëj shopping. Nëse do të vinte një tjetër ftesë nga artistë të tjerë për që në klipe, mendon që mund ta ribësh si eksperiencë apo aq ishte edhe? Jo, unë kam thënë që kisha dëshirë të bëja një bym vetëm në një klip dhe arrita qëllimin. Por janë një dy personazhe, domethënë që ndoshta dhe nuk do i thoja jo. Mm-hmm. Një dy. Dy. Një dy artist, do të thënë, një dy këngëtar. Po, jam mësuar me personazhe që gjithkohë të portokallia, pra kush janë këta? MC Kresha dhe Dafina Zeqiri. Atyre të dyve, nëse të propozohet për që në një klip, nuk i thua jo. Ja. MC Kreshës kurrën e kurrës. Pse Dafina Zeqirit i thua? Po është lehtë ajo përgjithsisht. Dafina, po. Sparat e lë. Po sparat e lë. Domethënë kur vesh vetë ose kënomen një këngëtar tjetër. Po, patjetër.